Më mbrëma, shikues të nderuar, mirë se vini në programin e ekskluziviteteve. Ashtu siç kemi paralajmëruar dhe më herët, edhe sonte do të flasim për ngjarjet të cilat e karakterizuan jo vetëm 7 ditëshin e kaluar, por ngjarje me plot lajme të mira që erdhen në sferën ndërkombëtare për sportin e Kosovës. Pas pranimit të Komitetit Olimpik të Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, lajmi tjetër që na gëzoi ishte padyshim edhe suksesi i fundit i gjudistëve tanë në Grand Slam turneun Abu Dhabi, nga i cili u kthyen me medalje të artë. Tashmë e dini se kush ishte protagonist e kësaj medalje të artë, por për më tepër rreth mysafirëve tanë dhe të ftuarve tanë në studion e sotme do të na njoftojë materialin e vazhdim. Në arena sportive, mysafir në studion e parë të Radio Televizionit të Kosovës driton Kuka, Majlinda Kelmendi dhe Nora Gjakova. Çfarë rëndësie kishte Grand Slam turneu në Abu Dhabi? Sa pikë olimpike fituan Majlinda e Nora? Si e ndjeu veten në finale Majlinda para përballjes së katërt me rumunën Çitu? Sonte në arena sportive, ekskluzivisht për adhuruesit e sportit, ekskluzivisht në programin e ekskluziviteteve, do të jenë përgjithësi i Kosovës në judo, driton Kuka. Toni, mirë se erdhe. Mirë se gjej. Kampionja e botës në judo, Majlinda Kelmendi. Majlinda, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Dhe judistja tjetër, shpres olimpike për Kosovën, Nora Gjakova. Nora, mirë se erdhe. Faleminderit. Para se të fillojmë bisedën me të ftuarit tanë, të përcjellim në mënyrë kronologjike se si eci gara e Abu Dhabit, aty ku kosovarët u bën edhe një herë krenar duke i falendëruar suksesit të gjudistës sonë më të mirë, sportistës më të mirë, Majlinda Kelmendi. Majlinda Kelmendi fitoi edhe një medalje të artë. Kësaj radhe gjudistja kosovare triumfoi në Grand Slam turneun e judos që u mbajt në Abu Dhabi, duke u dalluar me formën e jashtëzakonshme. Gjudistja pejane mposhti në finale rumunën Andrea Çitu dhe shënoi një tjetër sukses të rëndësishëm në kategorinë drejt në 52 kg. Në rrugtimin drejt triumfit, Majlinda në raundin e parë u kualifikua pa luftë. Në raundin e dytë mundi kanadezen Ekaterina Gjucia, kurse në duelin e tretë ishte më mirë se sa italiane dhe Gjufrida. Në gjysmën finale, Majlinda eliminoi francezen Anabel Euranje. Kelmendi u prezantua edhe në këtë garë me flamur dhe simbolit të Republikës së Kosovës, duke patur edhe një tjetër përfaqësim të denjë të vendit tonë, aq më tepër që prapa saj mbetën një rumune dhe një ruse. Me këtë triumf, Majlinda ka fituar 500 pikë olimpike në rrugën e saj drejt Olimpiadës së Rio de Janeiros. Kosovën në këtë garë përfaqësoi edhe Nora Gjakova, e cila edhe pse në raundin e parë triumfoi, në të dytin i mungoi fati duke fituar 60 pikë olimpike. Në fund, të gjithë të pranishtit u ngritën për të ndëruar himnin e shtetit të Kosovës prej nga vinte kampionja e kësaj gare, Majlinda Kelmendi. Nuk ka dyshim se judoja do të jetë e pranishme në Olimpiadën e radhës, kësaj radhe me flamurin e Kosovës, me që Kosovës ju hapën dyert edhe në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar. Toni, me çfarë emocionesh kthehenin nga Abu Dhabi, një garë nga cila keni kujtime të mira edhe në të kaluarën? Po, më së pari i përgëzoj gjithë Kosovën edhe sidomos sportistat e Kosovës që për pranimin në Komitetin Olimpik të Kosovës në IOC, në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, po mendoj që pas pranimit dhurata më e mirë prap ka ardhur prej judos, përveç medaljes së artë Majlindës, cila është bo që dy vite, jo vetëm sportiste me cilën çuditet një populli tonë në Kosovë ose shqiptarët kudo që janë, por me të vërtetë rezultatet e saj tani më i kanë kalu për masat, është ndër ata heronjtë e sportit tonë dhe në arenën ndërkombëtare. Bile shpesh në diskutime me Norën, e cila
pas një vitit vështir, ka rritë rikthehet fitorja me Rusën në një Grand Slam është e madhe, edhe pse në gjirën e dytë ka humbë, po mendoj që kësaj radhe i kanë hyrë në hak, një humbje e pa merituar, edhe faktikisht një referim jo i mirë, ka bo që Nora mëst shkoj drejt medaleve, po me gjithat fitorja kundër Rusës në një turnet Grand Slamit i ka sjellë 60 pikë, edhe qysh sot për Malindës diskutohet, sepse ajo tani më ka pikë aq shumë sa që edhe mos të garoj fare deri në Rio, shkon, do të ta fitoj Normën, ndërsa prej këtu po them që edhe Nora me siguri pas këtij rikthimit, pas lëndimit, me këto 60 pikë ka promovu veten si udhëtare e sigurt drejt Olimpiadës në Rio. Malinda, përball Rumunës Cito, prap një rikujtim asaj që ndodhi edhe në kampionatin botëror në Çeljabinsk. Po, në përgjithësi... Edhe pse përshtypja ime ishte që paraqitja Rumunës ishte shumë e mirë kësaj rade. Po, Rumunja është një garuese e cila do të të karakterizohet me një luftë shumë agresive dhe është shumë e fortë fizikisht. Kështu që lufta me të është gjithmonë e vështirë, pavarësisht asaj që unë kom fitu 4 herë me të dhe rezultatit dhe të të është 4-0 për mu. Mirë, po pavarësisht kësaj 4 ose 5. Pavarësisht kësaj lufta ka qenë e vështirë, është garuese që është gjithmonë e përgatitur në çdo gare dhe është gjithmonë shumë e motivume. Kështu që kjo ka qenë është a finale e dytë e kampionatit botëror, lufta ka qenë e vështirë, mirë po prapë se prapë kom fitu blenë që me thonë. Pra Rëgjia, nëse i ka pamjet nga Abu Dhabi, Grand Slam turneo në Abu Dhabi, për të i komentuar këto pamjet dhe për parë dhe njëherë se si shkoj lufta me Andrea Citun. Majlinda, pam nga filimi se pate gjatë defilimi, gjatë hyrjes për në finale, pate një vetëbesim shumë të madhë, që ndoshta është përblyje edhe në fund. Po, fatë e pate një qëtësi. Këto dy vitet të fundit qëndroj shumë mirë me vetëbesim. Edhe do të të njëjta gjo ka qenë edhe para finales me Rumunën, është garuese cila më përshtatet edhe sigurisht që vetëbesimi ka qenë shumë i madh. Pse të përshtatet shihet edhe nga rezultati statistikat 4 apo 5-0 në përballje direkte me Rumunën. Pjesëmarrëse ishte edhe Nora Xhakova. Nora, tham edhe më herët vetë përzjedh si ku ka tha se me pak fat mund të avansoje për t'ju afruar zonës medaleve. Me gjithatë, 60 pikë olimpike nuk është edhe keq për të synuar olimpiadën e radhës në Rio de Janeiro. Po, për arsye që ka qenë Grand Slam edhe numri i pikëve është shumë i madhë, pra ndoj me një fitore, arrita aty në mesin e 16 garuseve më të mira dhe të fitoj 60 pikë olimpike, cilat janë shumë të rëndësishme, sidomos tani që jam rikthyer për shërinë në gara. Këto do ndihmojnë shumë që t'i afrohem normës olimpike dhe besoj që pas një viti e gjysmë do të kem pikë mjaftueshme për ta fituar këtë normë. Ke arritur që ta rifitosh vetëbesimin pas lëndimit, dihet që t'ka lënë një kohë të gjatë jashtë tatamit. Po, është shumë më mirë, secila ngarë po ndjehem më mirë dhe po fitoj vetëbesim më tepër. Besoj që me sa më shumë gara do të arrij të ngris formën dhe të arrij aty ku kanë qenë dhe ndoshta edhe më mirë. Toni, është sigurt gjithmonë se Kosova mund të marrë pjesë me 4-5 sportistë në lojrat olimpike. Mesin e ty në fokusi kryesor është judoja, sport që e prezantoi vlerat shqiptare edhe në olimpiadën e kaluar, por me flamurin kombëtar. Kësaj radhe, cilat janë ambicet tuaja dhe kë është një si sport që tradicionalisht mund t'i bashkohet judos për qenë një pranishëm në Rio de Janeiro? Po, realisht, kjo euforia e pranimit në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, po besoj që është mirë me kalu në shumicën e federatave edhe... Si përvishim e punës. Sidomos Komiteti Olimpik i Kosovës ka një punë shumë të madhe, besa dhe përgjithsi. Arsyeja pse po e them këtë është se duhet identifikuar saktësisht se kush mund të fitoj normën, ku të fokusohet, edhe këto premtimet që janë dhënë tash prej njerëzve të qeverisë, edhe pse me të vërtet jemi në një situatë pak konfuze sa i përket formimit të qeverisë, është
ky ngërë që faktikisht kome, është ka reflekton paka shumë edhe në sport, edhe pse ne kemi përkrojen e plot prej Ministrit Krasniqi, po me gjithat planifikimi për lojra olimpike bëhet në faza ma gjata, duhet tash Komiteti Olimpik i Kosovës të ketë budget pak ma serios, sepse ata do të merën krye këput me sportista që mund të fitojnë normën për olimpiat. Po shoh shumë në për rrjetet sociale vetë promovimet shumë sportistave, e kom normën, duhet bëhem pak ma serios. Me çfarë norme? Norma olimpike është një diçka shumë serioze, ju lutem. Ka shumë sportista që kanë jep deklarata nëjrë në këto 15 vite. Shumë trenerët sportistave që kanë folë për norma olimpike, si kur tish duke u folë për ndonjë të arritur që arrijet në për garat të mahallave. Norma olimpike është vlera e një shtetit. Një shtetit i matet vlera në sport në bazë të normave që arrijen për olimpiat. Dihet mirë filli që... Njëpër përveç normave, Kosova ndoshta mund të shfrytëzojë edhe dorën e lirë të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar për ftesa, wild card. Po, ftesa po, ata sportista që shkojnë me wild card e nuk mund të kvalifikohen as ndër 200 në kategoritë vetë, a janë ata dinitoz për me prezentu shtetin apo s'janë? Nëse na shohim rion si një destinacion për turizm, atër është diçka tjetër. Unë personalisht, në qoftë se nuk arri, me një sportist të arri normën olimpike, nështë atë kujtohet që kështu jëmë deklaru edhe para Londres 2012. Norma olimpike për mu si trajner, këtë në dy nxënësëve, që jënë 99% olimpistët sigurta, është që nëse e fitoj normën, kanë potencial të arrinë edhe medale. Qoftë se fiton normën, atëre ajo është zhvillimi turizmit, ajo është ma shumë, më thonë, një përkrahje e një shteti tri, që s'ka vlera në sport, po për e thrasim në lojra olimpike, vesh sa për me figuru si shtetë. Na nuk kem në atë pozicion. Na kem sportista që sëtë... Ka dhe vlera? 18 mujë para lojra olimpike, e kemi normën. Majlinda Kelmendi sëtë e ka normën, mos me marë pjesë nësë një garë. Nora Gjakova është në rrugë të mirë, është edhe Akil Gjakova në rrugë të mirë. Një sportist me perspektivë të madhe, pikrisht këtu duhet fokusohet Komiteti Olimpik. Më pyte rrëth sporteve që mund... Unë kom po që ka pas boksere dhe mundësa që kanë arrit fitore në kampionate evropiane e botërore. Ska pas medale, asë në grupë mosha të reja, por ka pas në mundje garus që është bëj pesti në Evropë për junior. Ka pas në boks garus që ka kor fitore në një kampionat evropian apo botëror. Vitin e kalum... Kemi patur edhe shenjtarë që kanë arritur normë olimpike me garat që janë zhvilluar në rajon. Tash, ato garat që janë arrit me shenjtari, në garat cilat nuk i nje, federata botërore që ati sportit, për mu janë ende rezultatet të pa verifikume. Këtu duhet të kihet kujdes, mos të promovohen sportista. Unë s'po e mohoj që ka sportista, sepse edhe Majlinda është të Kosovës, edhe Nora, edhe bokserat, edhe mundësat, edhe ata ma ka herë që kanë arrit rezultate kulminante, por vetëm të identifikojmë ata që me të vërtet kanë mundësi, edhe Komiteti Olimpik i Kosovës e ka bo një punë të mirë, para pranimit, që kom pas kontakt vazhdushëm me kryetarin Besim Asani, rrëth aplikimit për bursa olimpike. Do të thotë është apliku. Unë po mendoj që tash pas pranimi, diku në mujnë dhjetor, diku 5-10 bursa, besoj që të t'jepen Kosovës. Ato e në bursat mira, jënë vlerë 1.000 dolar, po që ka duhet të bëj tash prap Komiteti Olimpik i Kosovës? Kategorizimin. Po kategorizim, na nuk dim që ka kemë. Në qoftë që Majlinda është sportiste kulminante, edhe qeveria ka bo zgjedhën për sportista kulminant, ka bo zgjedhën dhe për Majlindin, atërë Nora Gjakova dhe sportista tjerë që i takojnë rangu dytë, që janë potencial për... Rangu dytë, ata duhet të adinë ku janë. Karshi Kosovës, nuk po flasë tash karshi Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, sepse Komiteti Olimpik Ndërkombëtar ndoshta do të ndaj bursë për Norën, se e meritanë. Mas Majlindës në Kosovë, nuk do men të flitet që Nora Gjakova është sportista e dytë më e mirë e Kosovës pas përfundimit luftës, sepse ka qenë e shtata në kampionat botëror në një sport olimpik, rezultat që se ka kur kusht tjetër. Duhet të flasim realisht edhe konkretisht. Mirë po, një bokser ka qenë i nëndin në kampionat botëror. Edhe a i ka vlerë, për mu, une i shoh kështu, do të thëtë sportet olimpike, rezultatët që arrin një fitore kër arrin dikush në një kampionat evropian apo botëror. Duhet respektuar. Respekt.
Një mund s'ka qenë para 2-3 vitesh i 5 në kampionat evropian për junior. Unë për atë djallë nuk për ndëgjojnë këto 2 vite. Të më thonë, unë jo më interesu më në qasi potenciali më investu saj, që është boj 5 në kampionat evropian, a i ka potencial. Ma ndej kemi këtë mundësin e Prizrenit që tash prezenton Shqiprin. O boj 5 në kampionat evropian për senior, është rezultat. Unë se di tash a i... A do të vazhdoj të përfaqësoj Shqipërinë apo Kosovën? Apo Kosovën, sepse me të vërtet për neve shqiptarëve. Besoj se tash dilemat janë hesur. Po fujse është e njëjtë, mirë po është potencial. Kështu që duhet investu, jonë 50 sportista, po të gjindën ata që me të vërtet jonë potencial. Këtë strategji, se si duhet të ecim në këta 18 muaj. Mirë po para se të vim të Rio de Janeiro dhe këtë 18 muaj, do të kemi testim mundësin tjetër për të sprovuar. Majlinda ka përvojën nga Olimpiada kaluar në Londër, Baku do të jetë një koqire e asaj që do të jetë edicioni i parë i lojrave olimpike evropiane. Edhe atje judoja do tjetë e pranishme, pavarësisht që atje është bërë një formë eksperimenti edhe me disa sporte që sjenë në programin olimpik, si karateja dhe një sport, një disiplinë re, sambo, kombinimi judos me jiu-jitsu dhe me undje. Majlinda, në Baku, medalje? Po shpresoj që po, më gëzon shumë fakti që edhe sportistat e Kosovës do tjenë pjesëmarrës në lojrat olimpike evropiane, do tjetë hera e parë që do të mbohen. Besoj që do të kemi sukses, më gëzon fakti që atje do të jemi me flamur, do të jetë himni Kosovës, dhe besoj që do të kemi sukses. Mbetet me gjithatë e paqartë si me çfarë norme do të aplikohet për në Baku, toni ndoshta do të na... Po shumë pyetje që dhunë me Bilejsh aty e të lypë momentin për me diskutu, për gjodo në Baku shkojnë 32 garust në ranglistën botërore nga Evropa. Që do të thotë që edhe Nora do tjetë atje? Nora do të thotë e ka normën për lojrat olimpike evropiane. Qështë sot? Do të thotë kjo është mrenda 32 garuze, sepse tash me këto 60 pikë kjo diku do tjetë rrëth vendit 30-35, po aty sigurisht janë diku 10-15 aziate, kështu që Nora Gjakova nuk e ka as pak kontestu se pjesëmarrën lojrat olimpike evropiane. Do më thonë, tash na po flasim për dy norma. Kjo është e mira. Sepse judo me 1 mars 2015 përfundimisht që ajo datë merret si fund i normës për lojra olimpike evropiane. Dhe të deri atër na i kem diku 3-4 gara. E për lojra olimpike evropiane, Majlinda Kelmendi së mundet me leviz kërkush për pozicionit parë. Do të startoj si borëce e grupit parë, do të favoriti numër 1. E Nora është mrenda normës. Në këtë kontekst, dhe Akil Gjakova është një garusi cili besoj që do të hynë në mesin e 32 garusi, kështu që do të marim pjesë me 3 garusi. 3 garusi. Nora, një test para Olimpiadës në Rio de Janeiro, si po pratë, sa do të ndimoj që të piqesh? Dihet që Majlinda si ka ndimuar shumë, është folur shumë pra disfatën që e pati Majlinda, por duket se është harruar e disfatë për shembullin dhe përvojen që i ka dhenë Majlindës. Më ndoni të shvizonin në të njëtën njërë dhe ju? Po normal, është knaci me marë pjesë në gara atilat më dhaja, sidomos tani që po mbahet për herë të parë kjo garë. Mirë që kam arrit, dhe me thonë, me hynë mesin e këtyre garuseve që ka normen për me marë pjesë në këtë garë, edhe shpresoj që gjithë shka të shkoj mirë, sepse me të vërtet punojmë shumë, në gjdo garë shkojmë për medaljes, ndryshën do me thonë nëse arim rezultat tjetër, mirë po besoj që edhe në këtë garë do të kemi rezultat mirë. Prezenca eventuale e Akilit, a do të ndimoj atje? Do të motivoj? Po sigurisht. Toni, sa i përket lojrave olimpike në Rio de Janeiro, kur jemi te mbështetja dhe që është dhënë e përmendet edhe me herët për krajën që duhet të ketë edhe shteti i Kosovës. Qysh tash shumica prej opinionit ka nisur ta paramendojnë se si do të duket ceremonia e defilimit të dy shteteve shqiptare, Shqipëria, në bas të rënditjes alfabetike që do tjetë e para, e pas taj do të vije edhe Kosova. Ju e keni menduar këtë qast? Po mendoj në Kosovë është një atmosferë pak ngarkuar sa i përket Kosova, Shqipëria, Shqipëria, Kosova. Ne jemi shqiptar edhe jem krenar që jem shqiptar edhe unë edhe gjithë garusët e mi. Pjesëmarrja jonë si Kosovë është një diçka imponume prej politikës cilë na nuk mund
ta ndryshojmë dhe jemi të ndërtu një shtetëri. Se çka do të ndodhë në të ardhmen, e çka kemi dëshirë të ndodhë, e dinë gjithë. Se na kanë ndohë me dhunë, okupatorë që 2000 vjetë, ajo është e mirë fillë. Kështu që normalisht me flamur kuqeze, na ndihem ma mirë nëse pyetjet ajo ana emocionale. Po në anën tjetër, kur të kjetë parasysh që momenti është i tillë, edhe Kosova është shtetë shqiptarë. Unë ashtu e shoh, kështu që për ne do tjetë me rëndësi të marim pjesë, është me rëndësi që njerës e politikës, ka njerës politikë që kanë bërë sakrificat të mëdha dhe gjatë luftës, që kanë humbë shumë antarë të familjes, e kanë përqafu këtë ide që Kosova së parë të ndërtohet si shtetë, e pastaj të shohim se që ka matutje, kështu që dy shtete shqiptare do të marim pjesë atje, për neve do tjetë kënaqësi që të fitohet një medale prej cilit do shtetë, unë po mendoj që s'ka shqiptarë që nuk do t'i gëzohet medale si Shqipërisë, ose medale si do t'arri Kosova, edhe Shqiponia me dy krena, Shqipëria, Kosova, logariti që janë gjashtu. Toni, më duket shumë këmgullës kur thot medale se do t'arri Kosova e ka të logaritur një medalje do mos do. Ndoshta një presion më i madh për Majlindën në këtë aspekt. Edhe pse Majlinda me Brazilin qëndron mirë me që një brazilian e në poshtën e finale pikërisht mes të Brazilit në kampionat botëror vitin e kaluar. Po, eksperienca që akum pas në Londër edhe ndoshta që jam marrë shumë me gjana që nuk është dorë më marrë. Ka qenë një eksperiencë ndoshta e keqe, po një mësim shumë i mirë për mu. Tash mendoj shumë ndryshe dhe thjesht mendoj për punën edhe për detyren që unë e kam. Ajo që ka tha Toni nuk, ndoshta para Londra si kishë qenë presion, po tash nuk është presion. Thjesht besimi që e kanë mu është motiv, është kurajo shumë e madhe. Dhe të e marë parasysh formën që e kom pas këto dy vite, edhe pregaditje që është përshkojnë, programi i stërvitjeve, qështë qka tjetër, nuk besoj që nuk kemi me pas sukses. Te pyetje tjetër rreth Brazilit dhe asaj që Brazilit ka sjellur fat të mirë, më ndoni që do të kenit njëtë në fat edhe në 2016 metën, edhe pse është herët të folit për të zyra. Varet ndoshta edhe për i shortit, se si do e të nxërat? Realisht, shorti tash është diçkan që nuk më preokupan shumë. Ajo pasi qka, si e para në rang listë favorizohesh? Edhe ajo qka më intereson tash është thjesht me qenën e mirë. Kur unë jo mirë, nuk ka rëndësi kush është kundështarja. Kështu që thjesht me qenën e mirë a ditë, e cekët edhe jo që deri në lojra olimpike ka ende ku, shpresoj që nuk ka me pas lëndim, diçka që ka është shumë rëndësi, se lëndimet thjesht në bajnë ljarë stërvitjeve, jashtë gorave, diçka që ka është shumë kesë. Se gjithë do është sport që nëse ti nuk je prezent në gora, nuk je prezent në stërvitje, të merë ko për më këthy, që është po i ndodhë në orës në këtë rast. Mirë po, po besoj që pregaditjet e gorat kanë më shku mirë dhe rio do tjetë më fatë. Toni, një pytje tjetër që ka të bëj me judon në Kosovë. Djetë që ju keni qenë pjesëmarrës në shumë Grand Prix, gara për qmimin e madhë, Grand Slam turnere, European Open, apo garat e tjera të hapura. Kur mundet Kosova eventualisht të jetë një koqire një garat e tjilë që do të kishtë një fond të madhë për ta orientuar opinionin edhe me qender në Kosovë, opinionin ndërkomtar? Faktikisht, ne kemi mundësi të konkurojmë për një Grand Prix ose Grand Slam, sepse kampionatin botëror është shumë problem me organizu. Kërkesat e federatës botërore, mas pari teknikën që e kërkojnë, është e pa mundun me e pas në këto sala që i kemi në Kosovë. Mirë po, Grand Prix dhe Grand Slam ka mundësi, por aty është një specifik, sepse gjithdo garë në sportin e gjithës të tipit Grand Slam apo Grand Prix e ka fondin shpërblysë. Fondi shpërblyjës paguat nga organizatori. Kështu që... Mësuam që në Abu Dhabi ka qenë dikut 200.000 dolar? Po, 200.000 dolar. Grand Prix është 100.000 dolar. Do të thëtë 100.000 dolar... Për t'ja saruar opinionit se ndoshta kujtojnë që Majlinda me vendin e pari ka marrë 200.000 dolar. Në total, fondi shpërblimeve është... Fondi shpërblyjës është, Majlinda e merë një pjesë të ati. Urojmë që në tarnën të fitojë, në ndonjë gadë. Po, është më rëndësi që me këtë fitore Majlinda
ka siguru një diçka të rëndësishme. Si vjet ajo do të përfundoj si garusja më e mirë në botë në gjitha kategoritë në ranglistën botërore. Pse është e rëndësishme kjo për Majlindën si vjet? Po si vjet është shumë e rëndësishme sepse në kanalet private, më shumë më thonë nëpërmes disa miqve që punojnë në federatën botërore, kemi informacion që kjo do të shpallet si vjet si e tillë, sepse deri tash o di që është më e mira ose më e miri, po nuk o shpall. Edhe nikosisht kemi informacion që Federata Botërore Gjutës ka vendosë të bëjë një shpërblim shumë të madhë në të hola, kush e fiton këtë titull, kështu që ndoshta kjo ka qenë edhe një prej arsye pëse ne kemi shku në Grand Slam, po flasë kritikon për Majlindën, sepse Nora duhet me thyë komen duke vrapu garë mbas gare për të ndjeku normën olimpike, për deri sa Majlinda nuk e ka këtë problem. Atëherë faktikisht Majlinda edhe unë kemi diskutu disa gjona që deri në fund vitit eventualisht marrim pjesë edhe në një garë, edhe kemi vendosë të shkojmë në Abu Dhabi, ka kalu shumë mirë për mua dhe të kishë marrë medalje të argjent ose të bronzë, ka qenë në regullë për Majlinden, sepse kjo na ka mësu me medalje të arta, edhe shpesoj që me këtë trend të vazhdoj edhe ma tutje, po ky titull ka me pasë rëndësi shumë të madhe për Kosovën, karshi Federatës Botërore të Gjutës. Do të kemi një titull shumë të rëndësishëm, i cili shtetin tonë besoj që do të mbaj shumë lartë në gjitha mediat botërore, ku të arrijet kjo, në vërtet ku të shpallet Majlinda si e tillë. Sigurisht edhe do të arsyeton të besimin që Mario Zvizer, i pari i Federatës Botërore të Gjudos, e kishte treguar qysh prej momentit e parë dhe simpatinë ati për Kosovën. Kemi patur rastin ta kemi edhe këtu në studio, dhe këtë simpati asnjëherë nuk ka hezituar ta tregoj, madje as në 3 apo 4 vizitat që i ka patur në Kosovë, duke qenë presidenti i një federate botërore që i ka vizituar më së shpeshti Kosovën. Ska se si tregohet më ndryshe kjo simpati. Për të mos i mbetur edhe Norës Bërgj, në Baku, atje ju presin para Bakus, para lojrave olimpike evropiane, eventualisht edhe disa gara, 3-4 gara, çka mund të pritet atje, do tjetë fokusi veçanë sa e koncentruar do tjetë Nora para këtyre garave për të arritur pikë të reja, për të shfrytzuar këtë periudhë? Pak para se mja fillu përsërimin ndjek pikë të olimpike, kam edhe një garë të rëndësishme, është kampionati evropian, deri në 23 vjetë, është tani edhe 2 javë, do të mbahet në Poloni, pak para kësaj do të kemi edhe përgatitje në Sloveni për të vazhduar me tutje në garë. Problemin e vizave për ju që si keni pasaportat shqiptare, po a keni në për shtetet cilat nuk ka njohur Kosovën? Po në fakt shumica e nxënësve të pi në pajis me pasaporta shqiptare, ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyshëm me Federatën Shqiptare Gjudës, edhe jo më zëtu në një takim që kemi pas javën e kalume pas pranimit të Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, që kur do t'i kemi dy garus kvalitativ në të njëjtën kategori, atër ka mundësi që në lojra olimpike njëri të shkoj për Shqipërinë e tjetëri për Kosovën. Këto jo më zëtu edhe i kompremtu që do të ndodhë, kështu që ka mundësi ndo një garus të garoj edhe për shtetin omë. Faktikisht kemi një bashkëpunim shkëlqyshëm, Majlinda, Nora, Akili, Leutrimja, kanë gjithë pasaportat shqiptare. Distria? Edhe Distria do ta marrë së shpejti pasaportin shqiptar, kështu që sa i përket kësa jone nuk kemi probleme. Normal tash kemi një gjenerat tre që po vinë, po shpresoj që edhe Kosovës t'i hiqen vizat, sepse me të vërtet këto vizat jënë bo sikur kancer për sportistat e Kosovës, sidomos kemi pas probleme prap me viza për Akilin 2 vite me radhë, në 2 kampionate botërore, vitin e kaluar ka qenë kampion evropian për kadet, titulli munguar në një sport olimpik qysh 30 vite e mrapa, po flasë për konkurencën e meshkujve, edhe nuk ka pas mundësi që kënë kampionat botëror, i ka nikë edhe lojrat olimpike për të rinë, që e në bëjt në kinë si vjetë, është mirë që këj problem besoj pe viti tërshëm të formohet qeveria ma shpejt, edhe besoj që edhe bashkimi evropian do t'i hapë t'yurt për Kosovart të ullëtojnë pa viza. Është koha.
Toni, një pyetje e fundit, sa do të ndihmoj federatave të tjera nga kënd vështrimi jot pranimi i Komitetit Olimpik të Kosovës në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar? Gjithsesi, unë pyet them, na si federatë e judës Kosovës e kemi një përkrahje të konsiderueshme edhe prej federatës evropiane edhe botërore. Edhe pse botëroria bëri hapin e para. Unë po të them që federata botërore ndihmon federatën e judës, mos them sa ministria, po një mas shumë të madhe. Edhe po mos të kishim ne përkrahje të vazhdueshme, ata gjithmonë e kanë parasysh, gjithmonë na pyesin sa përkrahen nga ministria, gjithmonë i kanë politikat për shtete që s'kan përkrahje me ndihmu, por normalisht për më ukrenu Kosova duhet me investu. Edhe kjo ka ndodhur, sidomos këto 2-3 vitet e fundit, federatat që s'janë të pranuar në federata ndërkombëtare, momentin që pranohen do ta kenë një përkrahje të fuqishme, por kjo të përcjellet me punë serioze, sepse ne e kemi fitu përkrahjen, qysh në fillim, por edhe e kemi përcjell me rezultate. Mos të harrohet që judo në këto 2 vite i ka fitu gjitha medalet e mundshme që mund të fitohen. Në gjitha konkurencat kemi kampion evropian. Kadet, junior, senior 3, unis 3, edhe senior. Kemi kampion botëror për junior, kemi dyher kampion botëror për senior. Normalisht që ndimojnë. Unë po mendoj që privilegjet e federatës ndërkombëtare që do t'i pranojnë, do t'i gëzojnë gjitha federatat, por do t'i gëzojnë edhe ma shumë nëse kanë rezultate. Shikues të nderuar, me ne sonte ishin 3 prej antarëve të ekipit olimpik, nëse mund të themi kështu, të Kosovës në vitin 2016. Uroj që Tonit, Majlindës dhe Norës t'i shtohen edhe shumë antarë tjerë që, si sta Toni, jo vetëm për turizëm apo ekskurzion të jenë të pranishëm në Rio de Janeiro, por vërtet të prezentohet densisht vendin, edhe pse kjo do tjetë hera e parë që Republika e Kosovës do të prezentohet atje. Toni, uroj që të jemi dëshmitarë të sukseseve tjera, me lajme të mira që do të vinë qysh në fund vitit, lidhur me epitetin që pritet të jepet Majlindës, edhe juve si trajner që keni qëndruar prapa sukseseve të Majlindës dhe ekipit judës Kosovës. Urojmë për suksese të mira tjera, pa dyshim edhe për Majlindën, që tashmë është duke trasuar një rrugë të sigurt drejt Olimpiadës, e kësaj rrugë të shkojnë edhe Nora, Akili, Distria dhe Leotrimja, e shokët të tjerë nga disiplina tjera. Faleminderit, besoj që së bashku do të udhtojmë së pari në Baku, në dorat olimpike evropiane, që të fillojmë aty, ndërsa të përfundojmë me sukses në fundin e këtij cikli 4-vjeçar në Rio de Janeiro 2016. Faleminderit edhe njerë, kënaqësi që ju patëm. Shikues të nderuar, pas pjesës e parë dedikuar judos dhe sukseseve të arritura nga judistët tanë në Grand Slam turneon të mbajtur në Abu Dhabi të Emirateve të Bashkuara Arabe. Në pjesën e dytë të emisionit do të shoqëroni me më të rejat nga Superliga e Kosovës në futboll, nuk do të mungojnë as kronikat nga Liga apo Ar. Do të shihni po ashtu pamje ekskluzive në Komën që vijnë nga Njoni i Zvicrës, atje ku rreth 1000 apo më tepër shqiptar protestuan kundër vendimit të UEFA-s të marrë për ndeshjen Serbi-Shqipëri. Do të sjellim edhe kronikën e cila do të zbuloj qytetin i cili do të apresë me 22-23 nëntor turneon Ademi Ashari edicionin e 16 të kësaj gare, sikurse edhe një speciale për njerion e rekordeve Agim Agushi, i cili gjatë javës që e lam pas u kthye nga Dubai duke thyer rekordin e ri, ecje prapa 2020 shkall apo 99 kate në Princess Tower të Dubajt. Këto dhe materiale tjera ju presin në vazhdim.